Në zgjedhjet e 23 qëshori 2013, partia Levizia Legalitetit del para elektoratit shqiptar si partia e par shqiptare që i mbjetoj stuhive të diktaturës komuniste. Partia Levizia Legalitetit del para elektoratit shqiptar si një partia spektrit politik të gjatht me filozofi patriotike, nacionaliste dhe konservatore. Partia Levizia Legalitetit del para elektoratit shqiptar si një parti që bazohet në vlerat dhe parimet ma të shëndoshta të poplë qiptar, të fisnikris të kombit dhe të traditës përendimore. Natërish partia Levizia Legalitetit del para elektoratit qiptar, si një parti brenda koalicionit Alianca për punësim mjërqenje dhe integrim, duke i siel një vlerë të shtuar këti koalicioni me profilin dhe vizionin tonë. Duke qenë antare këti koalicioni, partia Levizia Legalitetit ka identitetin e vetë, ka kauzat dhe programin e vetë të veçant, ka specifikat e veta dhe naturisht kemi kandidatet dhe listat tona. Jo pa qëllim, partia Levizia Legalitetit del para elektoratit shqiptar me sloganin familje, qeverisje dhe shqipëri etnike. Sepse për ne familja është e shenjtë, për familja shqiptare është sot në kriz dhe vun nga fenomene të dëmshme për mbarë shoqërin. Ne synojmë rindërtimin e qelizës familjare, duke u bazuar në vlerat komtare, që e kanë dihmuar kombin ton të mbjetoj në shekull dhe synojmë sigurisht edukimin e brezave të ashëm duke filluar që nga uh, shkollat fillore. Ne kemi një pozicion të qartë dhe pa kompromis lidhur me martesën e homoseksualve dhe prozelitizmin që synojnë të bëjnë kategoritë të dryshmet të geve dhe jemi kundër. Ne jemi kundër gjithashtu abortit selektiv, si në mos kur popullësia jonë vua një rëni drastike dhe një disbalans nërmet femrave më shkullve. Por ne jemi pro dënimit me vdekje, si një mënyrë dhe një mjet disuaziv, dhe një mënyrë për të luftuar hipokrizin që vazhdon të sundojë në vendin tonë, kur mira familje, djemë të rri dhe vajza, nuk kanë mundësi të ndjekin shkollimin dhe të dalin lirëshëm, por janë gujuar në shpjat e tyre, pikrisht nga dënimi që vuan nga populli, Me, hak, me fenomenin e hakmarjes dhe gjakmarjes. Por ne jemi për dënimin me vdekje, për kriminellet, për ata që ligji do t'i dënojë, jo individet. Partia Levizia Legalitetit në sloganin ton kemi sigurisht qeverisin dhe ne synojmë darin e pushteteve, dërmjet legislativit, ekzekutivit dhe gjyshësorit, si një pa pajtu shmëri në dërmjet këtë tre funksione dhe konflikt interesi, pra ndaj jemi për ndarin e këtyre pushteteve, por jemi për një qeverisi me duar të pastra dhe transparente, për një luft kompromis, pa kompromis kunder kontrabandës, korupcionit dhe krimit të organizuar. Partia Levizia Legalitetit është për dekomunistizimin e vendit dhe integrimin në shqoqëri të shtresave të ishte përndjekurve dhe ishte burgosurve politikë. Jo vetëm me shpërblime financiare, sporadike dhe selektive, por edhe me kryimin e lehtësirave për shkollimin e pashsartësve të këtyre shtresave dhe me kryimin e kushteve favorizuse për punësimin e këtyre shtresave. Ne jemi gjithashtu për riparimin e damëve të shkaktuara pranarve legitim dhe pranarve të ri nga kuadri ligjor aktual, sepse mendojmë se duke riparuar këto dame, mund të kryojnë kushtet të favorshme për tërheqin e investimeve të huja dhe rritjen e punësimit në vend. Ne imi për të drejten e fjales të shtypit dhe lirin fetare, ku as të most njëhet i diskriminuar. Në sloganin ton, partia Levizia Legalitetit ka sigurë Shqiprin etnike, dhe kjo nuk ashtë një deklarat principi, por një synim i të gjithë Shqiptarve, ku do që gjendën, ne besojmë se mund të realizojmë bashkimin komtar, sidomos në kushtet e integrimit evropian me alternativën e mëretërisë shqiptare, me princin Lekaj i dytë në krytë të fronit mëretënorë. Për të realizuar këto synime, duhet vullnet politik dhe në këtë vullnet e kemi, dhe duhet të përqëjmë të kaliatët tonë dhe brenda institucioneve të vendit si që është parlamenti. Duhet të, të ndajmë këto synime me ju, se edhim se burojnë prej jush dhe prej idealeve më të shëndosht atë poplit dhe të kombit tonë. Pra ndaj juftojmë që me 23 qëshorë të, të votoni partin Levizia Legalitetit të votoni numërin 53. Ju falem derit.